Bin ich sehr stolz. Qeverinë e Luksemburgut dhe Termokosin për bashkëpunim me Qeverinë e Kosovës. Kjo është, kemi një marrëveshje e cila është në vlerë prej 1.864.848 euro, donacion nga Qeveria Suedeze. Unë dua ta falenderoj Qeverinë Suedeze, e cila ndon mjetet nga taksapagusit e vetë për të përmirësuar mirëqenjen dhe jetën e shqiptarëve në Republikën e Kosovës, në këtë rast të orientuar në kryeqytetin tonë në Prishtinë për të ndërtuar dhe për të bërë veprimet e përmirësimit në fushën e kogjenerimit. Konform informacioneve që kemi nga Komiteti Drejtues, tani më janë 3 kilometra dypa të vendosur dhe presim që të fillojnë ndërtimi stacionit të këmbimit të nxehtësisë brenda këtij muaji. Projekti parashet një kosto shtesë, të cilën e kemi identifikuar gjatë procesit të zhvendosjes së stacionit të këmbimit të nxehtësisë. Duhet ju them që qeveria është e gatshme të diskuton edhe me donatorë të tjerë për të mbuluar këtë, por njëkohësisht është e gatshme të merre edhe obligime vetë në këtë drejtim në mënyrë që ky projekt të përfundohet. Duhet të them që përgjatë 6 viteve ne kemi dhënë mbi 15 milion euro subvencion Termokosit, i cili në kohrat e vështira kishte probleme thotë gjatë dimrit për të pajisur dhe për të furnizuar me karburant i cili të shfrytëzohej për ngroje, por ka qenë angazhim si subvencion dhe besoj që tani tutje do të lirohemi nga subvencioni dhe mjetet të parafom edhe për subvencion, nështë do të angazhim në kostën shtetit të cilën edhe e përmena. As I just mentioned, the project is developing very well, but we still need... I'm rather new to Kosovo, though I have learned that the implementation of this project is a dream from the population in Pristina, which is coming back from the 70 years. You all agree with me that such a situation is not a sustainable, financially not sustainable. Project of manifold benefits, decrease the cost of heating, reduction of pollution, increase of a power plant efficiency, and reduction of electricity demand, to mention a few. Sweden regards this as a very important project. We hope that the result of this project will actually lead to increased service for the people of Pristina. It is, of course, also very important from the aspect of the environment in Pristina as well as in Kosovo as a whole. Njëherë për gjithmonë hiqet nga përdorimi e mazutit, cili është tepër i shtrejtë, cili është i dëmshëm edhe për ambientin e Prishtinës, bëhet ulja e shpenzimit për prodhimin e ngrojes spaku 50%, do të ketë ngroje të mjaftueshme për qytetarët tanë. Sigurisht jemi në fazë që e arritjes marrëveshjes me Kekun rreth çështjes së çmimit. Besoj që edhe çmimi do të jetë i favorshëm për qytetarët tonë.